Përshëndes, shikues të nderuar, mirë se vini në A2CNN. Nisim në këtë moment editorin informativ të mesditës me aktualitet dhe zhvillimet politike. Presim një komunikim me gazetarët edhe nga kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Ndërkohë, pa shkuar ende atje, i bëmi analiza se çfarë ka ndodhur përgjatë kësaj jave, por duke kujtuar seancën e të hënës atë të Entes, seanca e ditës së djeshme u parapri nga tensione jashtë sallës me deputetët e opozitës të përjashtuar nga punimet që u përleshën me gardistët dhe tentuan të pengojnë kolegët e majorancës të hynin në kuvend. Garda pengoi dhe deputetët e tjerë opozitar, ata që nuk kishin përjashtuar. Në ambientet e jashtme, demokratët Dogjë Manekin me Veçeburgu të Silva u kishin vendosur fotografitë e kryeministrit Rama dhe Fatmir Xhafajt, si dhe vëllezërve të tyre. Raja mes përfaqësuesve të popullit parashikohet të jetë në formë intelektuale të mendimeve, por këtë të njëjtë. Kuvendi u kthye në arenë ku deputetët u kapën me duar, duke kaluar në dimensionin fizik të rrahjes. Ata mos mbret me dorë. Mos më kap me dorë ti mua. Ikë se degeneroj do. Unë po. Hajde provoj. Do të thotë mos mbret me dorë. Hajde më burr për mos mbret. Opozita shkoi mbi një orë përpara nisjes zyrtare të seancës plenare, por u la jashtë deri nga Garda Republikës. Punonjësit e cilës duke se kishin marrë urdhra të qartë, asnjë deputet opozitar nuk duhet të hyjë në sallë, qoftë i përjashtuar apo jo. Jo mirë ne që na paska shpallur armiq, po janë deputetët që s'kan qenë seanca ditë dhe që nuk kanë mas, po nuk i lejojnë. As ministrat nuk u kursyen. E fisa gasa në ty, në e kompjonaresh. Taktika e gardës futi në gratë demokratët. Ata përdorën ato mjetin e Elisa Spiropalit për të të hequr vëmendjen e opozitarëve, të cilët e rrethuan me qëllim dalimin e kryeparlamentares për të hyrë në sallën e seancave plenare. Por Mercedesi Spiropalit ishte një diversion, pasi ajo së bashku me socialistët e tjerë u futën cintim thi nga dera e pasme. Makina është bosh, ka hyrë në rrokoz, ka hyrë nga dera e banjës, kryetarja e kuvendit. Socialistët arritën të futeshin në sallë të bënin korumin për të vijuar punimet, ku Spiropali mori në mbrojtje gardën pavarësisë e sallës, kishte lënë të gjithë opozitën. Pa diskutim që deputetët që nuk janë të dënuar duhet jenë në sallë dhe ata që i pengojnë po bëjnë një akt shumë të rëndë, jo vetëm ndaj tyre, por edhe ndaj Gardës Republikës, për cilën kërkoi të gjithë mirënjohjen tonë edhe të publikut që bën një detyrë shumë të vështirë. Teksa në sallën plenare socialistët flisnin me veten, demokratët vijuan zjarrin. Katër manikin të veshur në uniforma burgu dhe ku të ngjitur kishin fotografitë e Edit dhe Olsi Ramës, Fatmir dhe Agron Xhafajt, u doqën në oborrin e parlamentit. Medaljen e hirit përfundoi dhe aksioni kësaj seance, duke lënë surprizë vijimin e saj. Ne do të vazhdojmë si është ajo shpreha si të na teket. Pra rast pas rasti do të veprojmë në raport me këtë godinë, me godinën e kryeministrisë dhe me çdo godinë tjetër. Teksa demokratët largoheshin, socialistët dolën nga salla pasi seanca përfundoi në pak minuta. Në emër të tyre doli të fliste Taulan Balla, i cili është i bindjes se sherri në kuvend bëhet për arsye të tjera. Kush mendon që kjo sjellje ka të bëjë me një vendim të caktuar gjykate, e ka gabim. Dhe kush mendon që i merr shqiptarët për budallënie, e ka shumë gabim. Me përfundimin e seancës, Spiropali nuk shkoi te zyra e saj, por te Bajram Begaj, ku burimet jo zyrtare njoftojnë se fokusi i bisedës ishte kriza politike që ka përfshirë parlamentin. Një javë që nisi me zjarr, benzinë dhe tensione në parlament dhe ashtu duket se po mbyllet, me demokratët që janë të angazhuar edhe në këto 48 orë në vijim për organizimin e protestës së 7 tetorit, pa shkuar tek e hëna ku do të flasim edhe për skenaret e mundshëm, çfarë pam gjatë kësaj jave, ndajmë një bisedë me pedagogun e filozofisë dhe komunikimit Klementin Mile që na bashkohet në studio. Mirë se vjen. Faleminderit. Nice që jemi ne. Çfarë pat, zoti Mile, në këtë javë? Një aksion i paralajmëruar nga demokratët, por duket që në kohë u nxit nga arrestimi i zotit Saljani. Mjaftueshëm i rënd arrestimi dhe përfundimi në burg i zotit Saljani sa për të nxitur demokratët në këtë formë reagimi institucionalisht apo edhe në rrugë? Shikone, kur një deputet i Republikës Shqipërisë, i Parlamentit të Republikës Shqipërisë
arrestohet dhe futet në burg, sigurisht që është një ngjarje e rëndë në vetvete. Pastaj lidhur me diskutimin, ishte i drejtë apo i padrejtë, to janë çështje që unë nuk dua të hyj sepse nuk është se ligjore, jam ekspert sa ata që kanë trajtuar. Ama nga ana tjetër politikisht, pra është një gjë e rëndë për atë forcë që i ka ndodhur. Pa diskutim, është një nga njerëzit më të rëndësishëm të asaj force politike. Do të thënë ju e vlerësoni të tillë zoti Saljani? Patjetër, zoti Saljani nuk ishte një, si thua, një deputet i zakonshëm i Partisë Demokratike. Është ka qenë një nga më të zëshmit, ka bërë protagonizmin e vet përgjatë këtyre viteve dhe në këtë sens është një vlerë që i mungon Partisë Demokratike, pa diskutim. Por thon këtë, të hyjmë pastaj tek çështjet e ka qenë drejt apo e padrejt dënimi i tij, unë këtu nuk dua të hyj, thash edhe një herë. Kuptoj reagimin e Partisë Demokratike, e deputetëve, por nga ana tjetër duhet mbajmë parasysh që domethënë po protestohet kundër kujt. Pra duke djegur fillimisht karrige dhe pastaj disa manekina, se këto ishin format simbolike po themi të reagimit. Po protestohet kundër kujt? Po protestohet kundër gjykatës që dha vendimin, po protestohet kundër qeverisë që supozohet pas kanë kontrol gjykatën, apo jo. Pra, ka disa çështje që errësohen aty, dhe më thëmë. Në qofse, po themi digjen, si që dogjen, sa manekin me eksponent Partisë Socialiste, të rëndësishëm të Partisë Socialiste, që nga vetë kryeministri, po themi. Qëfar do thotë kjo? Kjo do thotë që pas kështë qënë, pra akuza e drejt për drejt e Partisë Demokratike, e deputetëve saj, është që e ka bërë, për si duesh në dorë, gjykatën e ka kryeministri Rama, si thuash, e kështu me radhë. Vetëm se problemi është këtu që nuk ka një lloj koherence, nuk ka pas një lloj koherence në qëndrimet kundrejt gjykatës të Partisë Demokratike. Pse? Sepse kur arrestohet një socialist, kur arrestohet një socialist për shëndetet, vendimi, kur arrestohet një demokrat, si më thonë, dënohet e kështu me radhë. Ose ka pas raste të tjera ku për shembull ju dha vula Partisë Demokratike, pra në atë debatin e brendshëm, si thua, mori vulën më në fund. Dhe vendimi i gjykatës u përshëndet. Tani duhet në një farë sensi që një parti e madhe siç është Partia Demokratike, edhe me një traditë, si thua, të madhe edhe në qeveri, se do duhet jetë pak më koherente në qëndrimet që mban, sepse kështu do i jepte, si më thënë, më seriozitet, si thua, linjës vetë. Për ndryshe, nëse shfaqet kështu si e shfaqet deri tani, duket oportuniste. Pra, si me thënë, neve jemi me gjykatën kur nuk goditemi, dhe jemi kundër gjykatës kur, si të thuash, na bëndëm. Me qënë se ne përmëndëm simbolika deri tani, pra, karike dhe djekurat të sëhënës, se kjo është edhe një nga pyetjet e ngritura nga vetë demokratët, me thëmë, po na qoni në spak për disa karike dhe djekurat, edhe simbolika një ditë më parë për sëri me benzina apo me manekinat e djegur që ishte fundi i aksionit të tyre dje në parlament. Ideja është që çfarë mund të bëjnë më shumë demokratët, se këtë e thonë edhe vetë, do të thënë, ne dorëzojmë mandatet, na kritikoni, ngrejmë çadrën në bulevard, na kritikoni, kërkojmë qeveritë teknike, na kritikoni, kthehemi në parlament, na kritikoni, bojkotojmë parlamentin dhe bëjmë kërkesa të qarta për qeverinë, detyrojmë të ulen në dialog, nga 8 kërkesa na japin 2. Do të thënë, çfarë mund të bëjmë më shumë? Nuk kënaqeni me zjarr, nuk ju bindim me aksion politik, nuk ju bindim me protesta, nuk ju bindim me denoncime. Çfarë mund të bëjnë më shumë demokratët? Se duken në një farë mënyre edhe të dorëzuar. Atëherë, demokratët nuk kanë audiencë të veprimeve të veta socialistët apo Partinë Socialiste apo deputetët e Partisë Socialiste apo kryeministrin Edi Rama. Po ato kanë përball. Jo, përball, shikoni, përball në politikë ndodh kështu. Ti ke përball patjetër kundërshtarin tënd, për shembull demokratët kanë në këtë kuptim socialistët, por ama kjo lojë luhet në sytë e popullit. Të gjithë njerëzit shohin, që do të thotë, nuk duhet të bindin socialistët, duhet të bindin popullin. Pra, në fakt, për të thënë shumë shkurt, etapat e situashe një fushate që pasaj qonë në një loj suksesi e një partije politike, për shemblë Partisë Demokratike, me që po flasim për të në të rast, cilat janë? Fillimisht duhet denoncoj. Kjo është etapa e parë. Për treguar atje ku qeverisja nuk funksionon. Gjithë problematika dhe kështu më ratë. Këte e kanë bërë shumë mirë.
Partia Demokratike, partitë e tjera të opozitës, forcat e reja politike etj. Etj. E kanë bërë shumë mirë. Mirë, po nuk mjafton kjo. Çfarë duhet tjetër popullit? Çfarë duhet edhe në fakt edhe një partie që synon të marrë pushtetin dikur? I duhet fuqizohet. Sepse i duhet flas nga një pozicion force. Sigurisht është minorancë, sepse po të ishte majorancë do ishte tashmë në pushtet. Është minorancë. Mirë, po një minorancë do duhet që të rrisë shanset e veta që kur të flasë, flasë në mënyrë autoritare. Që kur të flasë, të ketë mbështetje për atë që flet. Për shembull, si mund të fuqizohet një parti në opozitë? Mund të fuqizohet duke bërë alianca të rëndësishme me grupet ndryshme të popullsisë, me organizata të rëndësishme se si grupohen pra interesat shoqëror, etj. Etj. Mirë, po çfarë shohun dhe çfarë shohin besoj gjithë shqiptarët? Ca bluza që thon Fri Berisha. Pa. Aleancë me kë është kjo? Përveç se me doktorin. Ha? Unë nuk shikoj ndonjë artikulim të tillë që të na japi qartazi ku është Partia Demokratike, me cilat grupe, interesat e kujt përfaqëson e me radhë me radhë. Për të arritur pasaj tek momenti i tretë, jemi larg këtu sepse vetëm tek i pari jemi. Që do ishte dhe final, që do ishte alternativa. Pra bëhu alternativë. Si mund të bësh alternativë? Është fare kollaj, hidhi një sy sondazheve që bëhen për opinionin publik. Çështja kryesore në mendjet e popullit ton nuk është ku ta dijon, shkoj apo jo Saljani në burg, shkoj apo jo në arrest shtëpiak Sali Berisha, pavarësisht sa e drejtë apo e padrejtë është gjithkohës po i hy fare, por është kosto e jetesës. Është punësimi. Janë shanset për të qëndruar në këtë vend, për të pasur një të ardhmë në këtë vend. Kto janë çështjet e rëndësishme? Kto i thon të gjithë? Sa artikulohen këto në formë alternative, në përmjet programit, në përmjet platformës, nga partit që synojnë të marrin, për shumë Partia Demokratike që synojnë të marrin pushtetin. Po, për... Unë do të thoja as pak. Ti përmendë alternativa të anë para, është Partia Demokratike sot një alternativ e re qeverisës e drejtuar për sëri nga Sali Berisha, a është opozita sot për sëri alternativ dhe flasë për opozitën në tërsi, kur një pjesë opozitës drejtohet nga Zoti Basha, një pjesë opozitës nga Zoti Dashamir Shehi dhe të tjerë që janë mbledhur bashkë në një tjetër grupim, kryesisht edhe të zhgënjur nga PD apo nga Zoti Berisha apo edhe nga Basha, dhe një pjesë tjetër që janë në hapat e fundit për krijimin e një partie të re përsëri të zhgënjur ose nga Basha, ose nga Berisha, ose nga të dy bashkë. Do të thënë janë po të njëjtët emra që i kemi parë aktiv në politik, vetëm se tani të copëzuar. Po, në fakt, apo edhe Edi Rama vetë, a është më alternativë Edi Rama për të kërkuar një mandat të katërt? Zhgënjimi, po e nis nga kjo e dyta. Okay. Zhgënjimi ndaj, si thua, zhgënjimi popullor ndaj qeverisës së Edi Ramës është jashtëzakonshëm. Po them jashtëzakonshëm. Por pse rri Edi Rama në pushtet akoma? Edi Rama rri në pushtet akoma sepse përballë nuk ka një opozit minimalisht normale. Kur them normale, të pranuar në po themi në perëndim, në nga aleatët strategjik, po kujtojmë edhe njëherë një gjë që shpesh harohet, pra statusi i së të padëshiruarit të Sali Berishës. Ky është një problem që duhet marrë zgjidhje në një farë mënyre. Se si e din demokratët. E dyta, një duhet kishte përballë pra një opozit e cila minimalisht artikulon shqetësimet popullore. Nuk artikulon vetëm shqetësimet që lidhen me gjendjen e liderit vetë. S'mund tjetë ajo kauza dhe temë kryesore dhe fushatës. Ajo s'mund tjetë kauz populore, ajo mund tjetë kauz, po themi, maksimumi partijake. Mi po një parti, si Partia Demokratike, nuk është shumic. Po t'ishte shumic, do ishte në pushtet, e thamë edhe njerë. Sa do të artikulohen kauzat rëndësishme për militantët e Partisë Demokratike, për antarët e saj, etjer, etjer, për shembull që dalë Berisha nga aresti, e më radhë, edhe në ndodhë kjo, kjo nuk i thot asgjë popullit. Si thot asnjë lloj gjëje, nuk e bind popullin të jap votën opozitës në një farë mënyre. Pra, përballë duhet ketë qeveria e Ramës duhet ketë përballë një opozit normale, një opozit që bën detyrat e veta të shtëpisë, që janë të ketë një program që reflekton shqetësimet popullore, sentimentet lidhur dhe zhgënjimin popullor lidhur me se si ka, po themi, keq qeverisur kjo qeveri. Sigurisht flitet për korrupsion, e dinë të gjithë shqiptarët që ka korrupsion. Që ka korrupsion fund e krye në çdo qelizë të këtij vendi. E din të gjithë këtë. Mirë, po kjo nuk mjafton. Sepse në politik nuk ecën para ose askush të vjen para sepse ti ju thua të vërtetën. Ata e din vetë vërtetën. Në politik njerëzit shkojnë pas teje sepse ti artikulon interesat e tyre dhe të besojnë që ti do t'i realizosh.
Partia Demokratike me denoncimet e veta ka bërë vetëm, si thua, ka thënë ca të vërteta pa diskutim. Por nuk ka arritur të artikuloj fare interesat e segmenteve të ndryshme të rëndësishme të shoqërisë. Dhe prandaj është ku është. Po të rinjt? Po partitë e reja, po të rinjt e përfshirë në politikë? E di pse ju pyes, për shembull, kemi rastin e zotit Kolliçi. Belind Kolliçi garoi një vit më parë, humbi përballë Erion Veliaj Tiranën dhe përsëri është emri pa diskutueshëm i Sali Berishës dhe i demokratëve për drejtuar fushatën për Tiranën. Me thënë, a bën sens kjo në sytë e demokratëve, apo edhe të një votuesi potencial, një votuesi të mundshëm, kur humbe një vit më parë dhe përsëri më vjen me po të njëjtën ofertë, me po të njëjtin personazh, që e kishte edhe kandidat kryesor në zgjedhjet e një viti më parë, për të drejtuar fushatën. Dhe është një rinë në sy të publikut, jo vetëm për hir të moshës, por edhe për hir të eksperiencës politike, të paktën në krahasim të tjerë të Partinë Demokratike, dhe me qënë se ka përbër lajmë fakti që Belind Kolliçi, nëse da shohim edhe me foto, është takuar me Donald Trump dhe ka mundur të realizoj një foto, me qënë se ka qënë lajmë mes demokratës dhe është përndar nga të gjithë. Kjo është foto e takimit mes të dyve, se sa e flasim për foto me president apo kandidat për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e merë vëmendjen me lek, pa lek, pse më duhet kjo foto, etjer, etjer. Por është Belind Kolliçi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një mundësi që Sali Berisha nuk e ka. Dhe me qënë se Belind Kolliçi është artikuluar vazhdimisht si pasues i Berishës, atëre, e sheh pasues të linjës të ti? Shikoni, ju e thatë fare mirë. Belind Kolliçi ka shkuar dhe ka bërë diçka që lideri partisë vetë nuk e bën dot, sepse i ndalohet momentalisht. Në një farë mënyre, a i ka dhënë, si tu është kontributin e vetë, edhe me këtë gjestë, si që thatë ju, me pages, pa pages, si e ka rritur, si e ka realizuar, pun tjetër, nuk pojtim sa gjëje, në fundit, parat nuk janë turpë në politikë, përdoren, si do mos Shtetet e Bashkuara janë pjesë e lishme, si tu është përdorimit për qëllime politike, dhe pra ka dhënë, si tu është kontributin e vetë, në këtë fushë, i ka bërë një loj pjari, po themi, Partisë Demokratike, por pastaj prafësit organizative dhe vizionare që duhen për të drejtuar, po themi, një qark kaq të rëndësishëm si që është Tirana për zgjedhjet e ardhshme, këto nuk e di nëse zoti Kolliçi dhe më të nështë jaftë, në më thëmë, ta drejtoj si që duhet, humbja e ti për balë Veliajt në zgjedhjet lokale, pa diskutim që mund meret si milloj treguesi, por duhet në bajmë parasysh që Partia Demokratike humbi gjithandej me ca përjashtimet pakta. Kështu që humbja edhe humbja duhet parë sa humbja ishte, më thënë, pra me që rezultat, sa i thell ishte, në cilat kushte operuan eksponentët drejtues të Partisë Demokratike dhe të opozitës në ato zgjedhje që kaluam. Kështu që nuk mundet do të ta quajmë, mendoj unë, humbës zotin Kolliçi dhe t'i vëmë një vullë të themi që s'bën më për Partinë Demokratike. Unë mendoj që ka ende potencial. Dakord, para se ndalemi të fushata, se muajt e gjatë të të presin me fushat, do të vazhdojmë si të na teket, tha Gazvend Bardhi një ditë më parë në emër të grupit parlamentar Partisë Demokratike, të kësaftesa edhe nga ana e ndërkombëtarëve është që uluni dhe dialogoni. E para me këto dialogojnë socialistët, se pjesa më e madhe demokratëve janë përjashtuar, me 40 ditë deri në 60 ditë një pjesë për e tyre. Por me sytë nga protesta e të hërës, do të vazhdojmë si të na teket. Marshkas nga dy qëndrimet më të fundit, seanca e të hërës me zjarë, seanca e djeshme për sëri shërë, dërje dhe në përplasje fizike, fyërje edhe personale, edhe mes deputetve vetë, por edhe me gardën. Qëfar do të duhet të presim ne nga protesta e të hërës, që koincidencë nuk është që përkona edhe me ditë kur një zvitiri akademik, ndoshta demokratët shpresojnë edhe në një reagim nga ana e studentëve. Ju çfarë prisni personalisht për mes rrugëve të blokuara, ndoshta gomave të djegura, nuk do të ketë fjalime, kanë thënë demokratët, pra nuk do të jetë një tubim i zakonshëm siç kemi parë në ato të shkuarat. Shikoni, unë filloj gjithmonë analizën nga disa premisa. Dhe premisat që unë marrë në konsiderat janë strategjia që ndjekim partitë. Dhe bëhet pyesim, çfarë strategjie ka Partia Demokratike? Unë mendoj që, dhe me që kam parë nga situash vëzhgimet e disa muajve, të veprimeve që janë ndërmarë nga kjo parti në disa muaj resht, unë mendoj që Partia Demokratike ka strategjinë ati që quhet muri zjarrit,
ka një koincidencë me këtë zjarrin që është ndezur në me manekinët e me karriket, nuk ka shumë lidhje me këtë, ky term, pra muri i zjarrit, firewall quhet. Çfarë është kjo strategji? Kjo është strategjia që edhe sikur të zvoglohemi shumë, edhe sikur të zvoglohemi shumë, edhe sikur një grusht njerëz ishte mbesin, të jemi grusht bashkuar. Pra si më thon, të mos hyjnë element që të na prishin radhët, të mos ketë diversitet të tillë që si thua, ketë mos dakordësi, të prishet konsensusi, të vihet në diskutim fjala e liderit e kështu me radhë. Pra, më shumë rëndësi ka lojaliteti në Partinë Demokratike për këtë luftore, me sa kuptoj unë, se sa zgjerimi radhëve, se sa shtrirje dhe hapja në popull, se sa përfshirje elementëve të rinj, se sa ide të reja e me radhë me radhë. Po kjo do thotë opozitë sa... garantuar edhe për 4 vite pastaj. Kjo do thotë pikërisht këtë gjë. Unë shoh këtë lloj strategjie për fat keq, sepse nuk do të duhej që Partia Demokratike të synonte këtë gjë. Do të thonë të ruajmë numrat që kemi. Të ruajmë numrat që kemi, të ruajmë kontrollin që lideri ka mbi partinë. Dhe kjo duket se është, si thua, strategjia që po ndiqet. Dhe të gjitha këto aksione, zjarr, goma, ku diun tani, Molotov, akte tjera që mund të jenë simbolike ose thjesht të dhunshme, mund të jenë të dyja në fundit. Të gjitha këto shkojnë, si thua, në të njëjtën linjë dhe aplikojnë në mënyrë të përkryer këtë strategji. Por ne kemi parë të përsëritur, pra edhe sillin... socialistët vetë dje thanë që e kemi parë këtë film. Po, pa diskutim. Por çfarë kanë fituar në videot e shkuara? Edhe kanë parë këtë film. Dhe prandaj gjithmonë më shumë paksohen. Po, nuk rriten. Çfarë mungon? Se që do thua që mungon zoti Berisha i jo, idetë e veta Berisha... i ka shumë qarta dhe besoj porosit i përcjell shumë mirë çdo ditë. Edhe të tjetë i zbatojnë shumë mirë çdo ditë. Un jam i bindur që komunikimi funksionon shumë mirë midis zotit Berisha dhe antarëve ose të partisë vet, pa diskutim. Po me partitë aleate? Mendojnë që çalon diku? Kjo është çështja. Unë ju thash që nëse duhet të shkohet drejt fitimit të zgjedhjeve, drejt, si thua, synimit të pushtetit, atëherë duhet kalorë tek etapa e fuqizimit të opozitës. Dhe si fuqizohet opozita? Duke bërë aleanca, jo vetëm midis partive të tjera, po thash edhe me sektor të ndryshëm, grupe shoqërore, për ndryshe, si thua, bëj llogaritë që do jesh gjithmonë në opozitë, dhe kaq. Unë nuk i shoh këto tentativa, sepse të djegësh goma nuk është se bën për veten e grup shoqëror, as djegësh karrige, as djegësh manekin. Në fund fundit mund të impresionosh deri diku, se kjo e manekin ishte më lehta për mua. Po. Simbolike më tepër. Ishte tamam simbolike, ajo nuk i bëri demaskujt përveç atyre figurinave që u dogjën. Por pastaj nëse kalohet në bllokime rrugësh, pra ajo ideja mos bindjes civile, që do të thotë paralizimi i çfarë? I jetës së qytetit apo jo? I kryqytetit, në fund fundit. Çfarë do sjellë kjo? Unë mendoj që do sjellë këtë gjë. Qytetarët do shohin, do duan të shkojnë ku dion, në spital, në punë, në shkollë, diku. Nuk kanë për t'u bashkuar protestës opozitës. Por do revoltohen akoma më shumë. Por do ndjehen, po këta tani s'po na lënë as të bëjmë, si thua, të kalojmë një ditë normale në këtë vend, i cili do duhet ishte shumë ndryshe nga ç'është, nëse opozita do kishte bërë detyrën e vet në vend të bënte këtë që po bën. Dakord, mendon që do të shkojë përsëri drejt bojkotit apo do të mbetemi në kufinte e mosbindjes, në rrugë, në parlament, në protesta të vazhdueshme, se tani kemi edhe një përballje në SPAK mes deputetëve, socialistët dërgojnë demokratët të gjithë on blok socialistët. Shikoni, unë mendoj që do vazhdohet ca kohë me radikalizim. Radikalizim. Pra tani format se cilat do jenë nuk ti them mund do të unë, domethënë sepse tjetër kush i mendon e i vendos. Por mendoj që do shohim si thosh gjëra spektakolare deri diku të dhunshme her pas here. Unë uroj që të mos ketë shumë si thosh pengim për jetesën normale dhe proceset normale të punës së jetës së qytetarëve. Këtë shpresoj. Në fund fundit duhet, shikoni, edhe si është puna në nuk është se ka një vend si thua ku bëhet politik. Politik mund të bëhet në asnjë vend, mund të bëhet në çdo vend. Pra si thua edhe në një shesh, edhe në parlament, edhe në një shtëpi, edhe në një media, edhe në rrugë, kudo mund të bëhet politik. Ama është e rëndësishme është të bëhet politik, jo të bëhet thjesht pengesë e jetës qytetarëve. Unë nuk e di nëse bllokimet e rrugëve, djegjet e gomave apo çfarë do lloj aksioneve tjera nga këto që kemi parë,
nëse në fakt prodhojnë politik. Kanë prodhuar material për mediat, por ama politik në sensin që të kenë motivuar njerëz, të kenë ndarë opinionin, të kenë bindur njerëz që të vinë pas kauzës opozitare, për shembull, unë nuk kam parë që të ketë ndodhur. Dakor, do ta shohim një herë këtë protestë shtatëtorë që do të jetë para mes një vale aksionesh nga ana e opozitës, mbetet për të parë dhe për t'i analizuar. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që ishe me ne. Faleminderit.